Çka do me thonë Fieri për ty si uh, deputete në ardhje, le të themi? Mm -hmm. Shiko, Fieri po të flas uh, për mua kështu si Frida pa atë rolin e deputetes ende, mm -hmm. e kam e shoh gjithmonë si ai limani që unë uh, pavarësisht gjithë situatave që më sjell jeta, kudo ku të jem kthehem në Fier. Okej. Këtu kam kokën. Kam fatin që unë kam gjithë familjen këtu ende. E them atë shprehjen gjithë rrugët sjellin në Fier për mua. Okej, okej. Kurse po ta shoh Fierin me syrin e një politikaneje nëse do ndodhi. Kur erdha këtu më thanë je futur në zemrën e socialistëve. Edhe Fieri i thonë ndryshe. Ky konsiderohet bastion i socialistëve? Ky konsiderohet bastion i majtë Fieri, okay. po mua kjo s'më demoralizoi fare. Ajo... Terreni mua më ka surprizuar Burim. Apo? Unë kam takuar në terren të majtë, të djathtë, elektorat gri, të rinj, të moshuar, që kërkojnë ndryshimin. Më kanë thënë, jemi socialista me ideologji, jemi okay. të majtë, na ka ardhur në majë të hundës, kërkojmë një gjë të re. Ju jeni të rinj, ti je vajzë nga Fieri, ne të besojmë ty. Dhe mua kjo më ka dhënë shumë motivim, më shumë se çdo gjë tjetër. Cilat...